Rikthehemi në studio, nderuar shikues, një sër zhvillime kanë karakterizuar ditën e sotme dhe jo vetëm në fakt, dhe është momenti të bëjmë një analizë gazetareske. Për këtë arsye, në studio me mua është kolegu Almer Toska nga Timoni.pikal. Kënaqësi të jemi sërish së bashku në këtë tryezë për të bërë një analizë të ngjarjeve të ditës së sotme dhe siç thash, jo vetëm. Faleminderit për ftesën. Tani si me protestën, protesta e tetë e opozitës përpara Bashkisë së Tiranës, e arriti qëllimin në gjykimin tuaj? Çdo protest e cila mbahet nga opozita, tregon që opozita është vitale, opozita përpiqet që të denoncoj, përpiqet që të mbajnë në qendër të vëmendjes të gjitha skandalet e një pasnjëshme të kësaj qeverie. Është një lvizje politike e cila e ndimon opozitën të rigjej vetë veten pas shumë betejash brenda vetes. Dhe tregon një lloj koordinimi që kanë palët, edhe pse ende nuk kanë një bashkim natyral, por një bashkim më shumë praktik, një bashkim i cili intereson palëve deri në një pikë caktuar, por nuk tregon atë bashkimin i cili atë ngjizjen e fuqishme, ngjizjen e fortë. Dhe duke qenë që janë jo në një koordinim të duhur, përsëri opozita po gjen kohën, po bën opozitën, sepse kjo është detyra e saj të bëj opozitën, t'i tregoj shqiptarëve se çfarë bën kjo qeveri dhe cilat janë skandalet e një pasnjëshme dhe çfarë duhet të kenë parasysh shqiptarët dhe pse duhet të votojnë opozitën sot. Por unë më lë të dyshoj që, do të thënë, duhet ngrihet disa pyetje për opozitën, për ata të cilët na ndjekin. Si është e mundur që neve protestojmë vetëm tek dera e Erjon Veliajt? Erjon Veliaj ka 1000 mikate, drejtorët janë në burg. Por duket sikur opozita me këtë sjellje me 8 protesta të një pasnjëshme pranë derës Erjon Veliaj duket sikur i shërben më shumë indirekt me dashje apo pa dashje i shërben lojës së brendshme të Partisë Socialiste. Loje brendshme quaj atë luftën që karakterizon sot Partisë Socialiste për të kapur pasardhësin, vendin pasardhësin Edi Ramës. Pra i shërben indirekt me dashje pa dashje i shërben Belinda Ballukut. Pra, pse opozita nuk shkon të protestoj tek dera Belinda Ballukut? Ishte pyetja, sepse Belinda Balluku i ka dhe ajo drejtorët në burg, dhe ajo shkoj në SPAK, dhe ajo shkoj u përgjigj pyetjeve të hetuzve. Pse nuk kemi sot një opozitë cila proteston në çdo bashki të Shqipërisë? Pra, kemi një përqendrim tek bashkia e Tiranës. Pra, unë këtu le të dyshoj që opozita nuk është plotësisht e sinqert me atë që bën. Por? Opozita për mua duhet të lvizi dhe duhet të karakterizohet nga një ringjallje, ringritje, e cila të japi forcën dhe të rikthej besimin shqiptarëve që të marrë votën 2025-ën. Por kjo lvizje a ringjall besim? Pra unë mbetem me tre pyetje, le të dyshoj që të protestosh para derës Erjon Veliajt, nuk është mjaftueshëm e të bërit opozitë. Për të tetën herë me radhë? E teta herë me radhë, unë jam dakord, le të shkojnë dhe 10 herë, dhe 12 herë, sepse aty Erjon Veliajt është një derë, është një portë. Por ju sugjeroni të mos jetë e përqendruar, të jetë më gjithë përfshirëse protesta e opozitës. Si mund të mbajmë, janë shumë respekt për ata njerëz që dalin aty, sepse lënë punën, ola të protestosh sot ndaj kësaj qeverie e cila ka kapur çdo segment të shoqërisë, ka kapur çdo pjesë të shoqërisë dhe të dalësh në orën 2, në orën 11, 12, 1, 2 të luftosh me policët. Pra janë njerëz të cilët sakrifikojnë edhe mund të cënohet dhe jeta e tyre e përditshme, mund të cënohet buka e tyre e përditshme. Pra dhe ata meritojnë një lloj respekti, por nuk mund të mbash ata njerëz 300 veta, 400 veta që vijnë aty drejt tek porta e mëkatit e Erjon Veliajt. Porta e mëkatit e Erjon Veliajt është një portë e cila drejtësia po merret me të. Unë mendoj që opozita duhet ta shpërndajë aksionin e vet në të gjithë Shqipërinë. Bashkitë me radhë. Po drejtohet gabim atëherë, se ka, po kujtoj këtu dhe një mesazh që vjen nga Escobar që i drejtohet në fakt Partisë Demokratike, thotë, shpresoj të mos drejtohet nga njerëz që na kujtojnë ditët e këqija të viteve 90. Të jetë e qartë për udhëheqësin e saj. Atëherë, ky mesazh është mesazh drejt për familjen Berisha. Zoti Berisha i cili është në luftë me SBA-n, ata e kanë shpallur në ngrada për arsyet e tyre, të drejtë apo të padrejtë, ata i kanë dhënë një mesazh Sali Berishës, si ai e di fare mirë. Ata i kanë thënë, zoti Berisha, ti ke qenë aleati jonë në kaq kohë, ti ke qenë njeriu jonë më besnik, ti ke qenë njeriu jonë i cili ke bashkëpunuar fort me ne dhe ka flamuj suksesi pa fund zoti Berisha në bashkëpunim me amerikanët. Por çfarë i kanë thënë? Zoti Berisha, të lutem, është momenti që ti të rigjesh mrapa. Zoti Berisha nuk e ka bërë këtë hap siç e bën Rifatos Nano, më thënë me zgjuar Sigra mos Ruçi. Zoti Berisha qëndroi aty. Ata nuk gjetën rrugë tjetër për të larguar Berishën nga politika, thjesht duke dhënë disa sanksione. Disa sanksione që Lulzim Basha ja paralajmëroi,
qelluan që janë të vërteta, ato çfarë pra Lemuri Ruzimbasha, Qeverisha e ka pranuar, dhe amerikanët thonë, neve është koha tashmë që të lini pas Berishën dhe neve të vazhdojmë me një lider të ri i cili të sjellë opozitën në pushtet. Ata janë të vendosur që mos pranojnë nga familja Berisha asnjë drejtues, asnjë person i cili ka lidhje të drejtë për drejtë me familjen Berisha. Pra mund të jetë Argita Berisha, mund të jetë çdo person i cili ata e ndjejnë që është pranë Berishës, ata nuk do ta pranojnë kurse si. Dje zonja Berisha në një intervistë në një televizion tjetër shpreh që është e gatshme të marri drejtimin e opozitës, pra çdo rol, çdo pozicion. Por a e ndihmon kjo opozitën të vinë në pushtet? Unë mendoj që nuk është e mjaftueshme dhe nuk është zonja Berisha personi i duhur që duhet të drejtojë opozitën, sipas kundërshtrimit tim, sepse është hija e Sali Berishës si nuk e zënëson askush, asojë nuk e zënëson dot, por çfarë duhet bëjë opozita në këtë rast, që të kënaqet amerikanët, por të kënaqet edhe shqiptarët? Duhet një person i cili të pranohet nga ambasadat amerikane, pranohet nga ndërkombëtarët, sepse ndryshimi politik në Shqipëri vjen nëse ndërkombëtarët janë okay. Bardhi për shembull është një emër? Pa tjetër, Gazmend Bardhi është një nga emrat i cili ka besimin Amerikanve, por nuk e di a e ka besimin e Sali Berishës, sepse nuk mund të anashkalojnë faktorin Sali Berisha, i cili është faktori 400... I cili prap në fund do vendos. Është 400.000 vota, nuk mund të anashkalosh. Më thëmë, Sali Berisha nuk është një person i cili është individ, apo është një pakic që janë ata 100 veta, apo 200 veta që protestojnë çdo natë. Jo, Sali Berisha ka një shtrirje, një kohezion votash, ka një magazin votash në gjithë Shqipërinë. Pra është një person i cili për 30 vjet ka udhëhequr opozitën dhe ato njerëz i ka stoik, sepse i besuari Sali Berishës Lulzim Basha i tralltoi ata, dhe ata e shohin atë si më të besueshëm në raport me Lulzim Bashën dhe faktorët e tjerë. Se ne shohim nga opozita dhe faktorët e tjerë që po dalin, po krijojnë parti apo po krijojnë lëvizje të reja, por nuk janë të besueshëm në nivelin e Sali Berishës. Nuk është mëkati Sali Berishës pse ka mbështetjen e shqiptarëve, sepse Sali Berisha po ndëshkohet, po mbahet mbyllur për një ligj, në cili është ligji i thon zoti Berisha, ai ligj është teknikalitet i cili për ta përzënë ata nga politika, pra siç tham. Ata amerikanët nuk duan të marrin një masë drastike, pra siç është burgosja prej sepse edhe mund ta bëjnë, ë, prej arsyes së moshës dhe prej arsyes së respektit ndaj figurës së Berishës ja, për ato. Ja nuk mund ta bëjnë, se nuk e lejon ligji. Dakor, por zoti Berisha qofse moshës gjithmonë. Patjetër, pra, edhe këtu në respekt të moshës së tij, ata e kanë bërë një zgjidhje të butë, e nxjerrin nga politika si hero, duke e bërë viktim të vendimeve politike dhe thonë që zotri të riqu dhe shiko punët e tua. Zoti Berisha do të humbasi mandatin. Po, se edhe sot GKK nuk e pranoi ta ndryshoj masën e sigurisë ndaj tij dhe u gjet një tjetër argument, u tha se ai e ka thyer atë kur futi në shtëpi gazetarët, eurodeputetin. Është e kuptueshme që GKK do jep atë vendim, sepse dihet se ne kemi thënë që kush është SPAK, kush është GKK, janë amerikanët. Pra, neve duke marrë këtë linjë, amerikanët kurse si nuk mund ta lënë, nuk e duan Sali Berishën në loj, pra. E duan, ne duan në qetësinë e tij. Amerikanët e duan Berishën në qetësi. Asnjë prapasken nuk e duan. Shikoj, në prapasken s'mund ta ndalojnë, por të paktën nuk e duan aktor kryesor. Po ata... s'po e ndalojnë dot, pra, edhe me arrest shtëpiak, nuk është në skenën politike mirëfilli, apo jo, është në prapasken. Por po drejton nga arresti shtëpiak. Ajo që bën Sali Berisha është një betejë e tij. Unë nuk mendoj, nuk është deputetët e Partisë Demokratike. Nuk është a mjafton kjo luftë që bën Berisha për të ardhur në pushtet. Unë nuk besoj që shqiptarët në sondazhet që dalin pranojnë që me këtë lloj të bërit politik, me këtë lloj modeli politik, me Sali Berishën 80 vjeç dhe ende të shpresojmë që të vinë të sjellë frymë për pushtet, me këtë mega qeveri, me mega skandal, me mega struktur korruptive, me mega struktur krimi, Sali Berisha të vinë pushtet, duket e pamundur. E vetmja zgjidhje është morali, pra, shqiptarët kërkojnë nga opozita moral, kërkojnë besueshmëri dhe besueshmëria dhe morali rritet në momentin që ti shkon edhe për i shfaq shqiptarëve një ekip solid, një ekip me imazh të pastër, një ekip të rinjsh, një ekip që figurojnë si persona të papërlyer dhe të papërmendur në afera dhe në këtë mënyrë ti mundesh ti ja për shqiptarëve atë që ata presin prej 12 vjetësh. Shqiptarët e duan ndryshimin, por shqiptarët nuk e gjejnë vetë vetën të opozita me alternativët që janë deri tani. Dhe mendoj që betejë e Zotit Berisha është për të karikuar, i shërben
patjetër i shërben demokracisë. Pse i shërben demokracisë? Sepse në momentin që po sfoli Sali Berisha, po denoncoi Sali Berisha, kush do denoncojnë këtë vend? Vendimi i dhënë nga KPA për kreun e KLP-s Alfred Balla, vendimi ishte për shkarkimin e tij nga detyra. Shumë shkurtimisht me kolegun Toska do ta komentojmë këtë, se pas pak vjen çështja e ditës. Si e komentoni këtë zhvillim që ndoqëm live? Është një vendim i cili është marrë nga gjykata dhe ka vendosur shkarkimin e zotit Balla. Mendoj që gjykata ka gjetur argumentat sipas saj të duhur që zoti Balla mos jetë në krye të një institucioni kaq të rëndësishëm. Ka mund të ketë arsyetime nga më të ndryshmet sepse u largua apo dhe a qëndrojnë faktet e pretenduara nga pala nga trupi gjykues. Kjo është një çështje që e mund të ndjekin palët në aspektin ligjor dhe në gjitha shkallët e gjyqësorit. Shkarkimi i Ballës, padyshim, është një vendim që do të ketë debate, do të ketë reagime dhe shpresoj që që gjithmonë të ketë zhvillime pozitive dhe gjithmonë drejtësia apo njerëzit e drejtësisë të jenë ata të cilët vendosin duke u bazuar në fakte. Ne do të jemi këtu e do t'i komentojmë në ditët në vijim. Faleminderit për prezencën. Faleminderit për ftesën. Të kem këtu. Ndërkohë, shkojmë në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare, vjen Klevin Muka me çështjen e ditës pas pak.